baza, filli, siç e themi në shqip, i artit islam është Kaba, është katrori i zi, simbolika katrori i zi. Dhe katrori i zi, po ta krahasojmë qoftë me trekëndshën katrorin, po ta krahasojmë me rrethin, ka diçka më solide katrori. Ka diçka më të qëndrueshme, më të natyrshme. Trekëndshi është pak agresiv dhe përjashtues. Vetëm duke i pa. Piramida. Vetëm duke i pa, s'po futemi shumë thellë, vetëm duke i pa, si forma gjeometrike. Rrethi ti merr mend. Është Nuk ke anë të qëndrueshme. Nuk ke një ku të rish. Domethënë je vazhdimisht në edhe fjala rreth vicioze me radhë. Katrori na shfaqet jo rastësisht me Kabën, si prototipi, si arketipi i artit islam. Domethënë me atë fillon dhe po ti shohim zbukurimet kudo, domethënë nga lindja në perëndim ku ka prek kultura apo feja islame vendet, ne shohim që katrori është forma gjeometrike më e stilizuar. Është bazë, po. Më e stilizuar. Ato dy katrori që rrin bashkë, 3, 4, 5, vazhdojnë masanej ato shtresa të ndryshme në dizajn që nuk kanë formë në një farë mënyre.